rritësi i pëllumbave në Belgjik, Joël Fershot, i siguroi vetes një pension të rehatshëm pasi shiti në muajin mars pëllumbin më të shtrenjtë të garave në botë. Pëllumbi i quajtur Armando mbushi titujt e parë të gazetave në mbar globin, kur u ble gjatë një ankandi online nga një manjat kinez për një presje 25 milion euro. Joël megjithatë nuk është ende gati të tërhiqet dhe të shijoj parat e fituara. 64 vjeçari shpenzon deri në 10 orë në ditë duke stërvitur pëllumba, një pasion ky nga i cili me sa duket e ka të vështirë të heqë dorë. Përpara Armandos, pëllumbi më i shtrenjtë kishte qenë Nadine, e vlerësuar për 400.000 euro. Tani Fershot kërkon ta kapërcej rekordin e vet. Për këtë arsye ai ka ruajtur dy trashëgimtar të Armandos, një femër dhe një mashkull, me shpresën që ata të bashkohen dhe të krijojnë një pëllumb super të shpejtë. Përpara ankandit, njerëzit thoshin se një pëllumb mund të shihte maksimumi 600 apo 700 mijë euro, por 1 milion jo. Këtë se mendon të askush. Një pëllumb të mirë të shëndetshëm arrin ta dallosh nëse i ka syt shumë të kthjellët, nëse sqepi është i bardhë, sepse ai gri nuk është i mirë, dhe nëse i ka krahët shumë fleksibël. Ky po, është një pëllumb i mirë. Dy blerës kinez luftuan fort për Armandon, duke e rritur se cili me nga 100.000 herë çmimin në ankand, derisa njëri në fund u dorëzua dhe u detyrua të tërhiqej.